Normalizimi i marrëdhënieve mbetet kryefjala e të gjithë luftës diplomatike që Brukseli po zhvillon madje dhe misioni i Shteteve të Bashkuara për ta çuar atë deri në fund. Por sa herë që duket se i afrohemi zgjidhjes, palët ndahen akoma dhe më tepër. Çfarë ndodh konkretisht dhe ndoshta pse jo, kush e ka fajin, e diskutojmë në minutat në vijim me doktorin e shkencave politike Gura Kuç Kuçi që na bashkohet nëpërmjet Skype. Zoti Kuçi, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit edhe për ju, është kënaqësi. Të pagjeturit ishte marrëveshja e 2 majit, që u shit me tambure të zhurmshme, por pak ditë më parë ishte presidentja e vendit Vjosa Osmani, e cila vuri dyshime për procedurën që po ndiqet apo realizimin e saj, sikurse ju e kishit paralajmëruar ngërçi që ndron diku tek bashkëpunimi. Çfarë mund ta thonë? Serbia vazhdimisht, domthonë deri më tani, ka në procesin e NATO-s, pas domthonë kur kanë qenë bombardimin e NATO-s, shpallje pavarësisë Kosovës, vendimi i GND-s, të gjitha këto kanë qenë humbje dhe kanë qenë konfirmime mbi atë veprat e Serbisë që ka bërë në Kosovë, por edhe për shkatrimin e gjithë Jugosllavisë, në Bosnjë dhe gjitha këto. Mirpo ka qenë fatkeqësi e Kosovës që nuk ka ditur të materializojë gjitha këto adutët e mira që ka pasur në dorën e vet. Kemi edhe procesin e Slobodan Miloševićit, gjykimit e tij, pjesën që është gjykuar, Kosova asnjëherë nuk ka ditur ta shfrytëzojë. Gjykata në atë proces ka verifikuar dhe konfirmuar që Serbia ka pasur një ideologji të qartë mbi krimet e tyre që i kanë bërë dhe mbi qëllimet e tyre për krimin e një Serbie të madhe. Madje ka konfirmuar që ata kanë bërë dhe gjenocid në Kosovë, sepse kanë pasur projekte të caktuara për bërën e gjenocid, si që ka qenë projekti i Patkoj, ku ka qenë deportimi e shqiptarëve kryesisht në Shqipëri. Dhe të gjitha këto ne nuk e kemi shfrytzuar. Dhe edhe zhdukja e personave në Kosovë ka qenë pjesë e këtij projekti. Dhe nëse Serbia do të vej bashkëpunëtore e denë, zbulimin e të gjitha këtyra, ajo do të pranon të një loj fajsie mbi këtë proces që ka bërë vetë vetëu. Dhe po ashtu pjesë të këtij procesi që të jetë e sinqert në këtë proces e obligojnë edhe konventa ndërkombëtare, dhe konventa ndërkombëtare zbatohen në rastin ku ka të bëjë me çështjen e shteteve. Në këtë rast atëherë ajo i vjen që po respekton shtetin e Kosovës dhe po e pranon fajin për krimet të cilët i ka kryer vetë në Kosovë por dhe në Jugosllavi më gjerë, sepse pastaj do të mund të kërkoshin edhe gjërat e tjera të cilat nuk kanë të bëjnë vetëm me vitet 98 dhe 99, sepse në Kosovë ka pasur zhdukje edhe më herët se ç'ka ndodhur, po ashtu ka pasur edhe krime. Nëse Serbia do të ishte e sinqert në këtë proces, atëherë moti do të ishte gjetur fati të zhdukur në Kosovë, ku një prej tyre bën pjesë edhe gjyshim. E kuptoj. Po ngërç ndërkohë mbetet asociacioni apo jo? Kosova mos ndoshta sipas jush po vihet përballë presionit për ta krijuar atë sipas kushteve të Aleksandr Vučić. Kosova vazhdimisht ka qenë para një presioni që të bëhet një asociacion sipas kushteve të Serbisë. Mirë po Kosova dëshon të reagojë më herët, bëhet referenca e parë që të jep një draft për asociacionin. Është dashur që të shkarkojë dhe krijojë një komision i ri me kohë për draftimin e asociacionit. Ka mundur të përdorë shkarkimi i komisionit me arsyetimin se Vučić është zgjedhur në parlament, në parlamentin e Serbisë, do thotë se deputete dhe ka dyshime, do thotë që gjithë grupi është i përfshirë politikisht, që ne e dim, për kështu japën arsyetimet politike. Në fillim të shkurtit të kaluar, të vitet të kaluar, ishte mundësia ardhë kur u vizitua Kosovën nga Escobar dhe Lajçaku, ku u dhanë dy mesazhet e qarta. Mesazhi i parë ishte që Kosova dhe Serbia duhet ta njohin reciprocisht njëra tjetrën, dhe mesazhi i dytë ishte që Kosova duhet ta krijonte të asociacionin, se do të shfrytëzoheshin këto dy mundësi të arta që i kishte Kosova me një diplomaci alternative, atëherë sot do të ishim pak më ndryshe në negociata. Megjithatë, u zë diplomacia refuzuese dhe rrjedhën gjëra si rrjedhën që të mos i përsërisim. Dhe andaj sot asociacioni është bërë shumë e rëndësishme sa që të mund të bëjë sikur të zgjidhë një diplomaci alternative. Dhe Serbia synon që asociacioni të bëhet sipas dëshirës të saj të vitit 2013 dhe vitit 2015, po edhe zbatimi i asaj marrëveshjes së vitit 2015, ku një prej kushteve thotë që ajo marrëveshje duhet të dërgohet apo draft statuti i asociacionit duhet të dërgohet në gjykatën kushtetuese për vlerësim, Serbia megjithatë atë nën dëshiron që ta mohojë.
Pra, bëhen selektive në zbatimin e marrëveshjeve, gjë që në këtë akt po e bën të njëanshme edhe vetë ndërmjetësues në dialog, sepse ndërmjetësues nuk e kanë vetëm qëllimin që ta gjejnë atë mesin e artë, por duhet ta gjejnë edhe mesin e zbatimit të drejtë. Në fund të fundit atyre, pse jo, intereson zgjidhja përfundimtare, por ekipi menaxhues ka qenë aty që prej 2013 se konfirmoi sot këtë Abdullah Hoti, ish kryeministër i Kosovës. Natyrshëm lind pyetja, a nuk pati kohë Albin Kurti ta ndërronte, të konsultohej me ta para 2 majit ndoshta? Në fillim duket paksa çuditshme që mos shkarkimi do thotë i komisionit më herët, mirë po mund të ketë disa arsye që ndoshta mbeten hipoteza, komisioni nga se ky është një komision që ka funksionuar në kuadër të Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal, për dhe që është marrë me hartimin e draft të statutit për asociacion në komuna me shumicë serbe. Nëse lënia e këtij komisioni të jap propozimin e vet të mos shkarkohet më herët, ndoshta ka qenë një arsye që sepse shkarkimi i parakoshëm i komisionit mund të dërgonte në akuza për diskriminim dhe marginalizim të komunitetit serb, gjë që mund të dëmtonte reputacionin e Kosovës dhe të minonte përpjekjet e saj drejt pajtimit dhe stabilitetit. Pra do të jepte një adut me shumë serbisë në këtë drejtim. Mirë po, ndoshta kjo ka qenë një prej hipotezave që mund të themi që e ka bërë qeverinë e Kosovës të mos ta shkarkojë për ta lejuar që ta vë propozimin e vet. Po ashtu kjo do të ishte do thotë që si instrument i brendshëm të përdoret edhe ndaj qeverive të kaluara, sepse ky asociacion që ka përmendur vet Hoti ka qenë i themelum ose ka pasur bazat nga viti 2013 dhe si i tillë atëherë mund të përdoret sot që është ofruar si një alternativë nga qeveritë e kaluar dhe neve në vetëm na e kemi pasur këtë gjendje, andaj sot ne po mundohemi ta zbusim atë. Pra mund të përdoret edhe si një lloj instrumenti politik i brendshëm nga qeveria tanishme dhe ndoshta mund të jetë edhe një arsye tjetër se prezantimi i punës së këtij komisioni mund të ndihmojë në arsyetimin e qeverisë për më shumë rigorozitet në zbatimin e ligjeve të Kosovës. Pra mund të kërkoj që ne nuk mund të lejojmë gjërat e tilla, mirëpo e gjithë ky proces mund të na dërgojë që ndoshta kanë qenë edhe taktika diplomatike, ne nuk e dimë ato strategjitë e brendshme dhe taktika diplomatike të brendshme që luan ose nga fuqitë e mëdha, por megjithatë mund të kemi një draft të asociacionit merr ose merre, jo merr ose lere, edhe për Serbinë edhe Kosovën ku mund të japë të dyja palën në një kohë të caktuar që ta pranojnë. Gjashtë sigurisht që ishte edhe marrëveshja politike e Brukselit dhe aneksi i Ohrit. Miroslav Lajçak vizitoi Prishtinën sot, fillimisht Mitrovicën e Veriut për të parë nga afër, dha mesazhet, u takua pastaj me kryeministrin Kurti dhe ndalesa e radhës është në Beograd. Mesazhet që sjell me vete duken pozitive sipas jush? Dua të përmend edhe një fakt. Kosovën dhe Serbinë për momentin janë duke vizituar, së pari ka vizituar Serbinë, pastaj Kosovën, Beogradin dhe Prishtinën dhe Samantha Power. Samantha Power është shefe e lartë e Agjencisë së Shteteve të Bashkuara për Zhvillim Ndërkombëtar, pra e USAID-it. Ajo dha mesazhet e qarta, në Kosovë akoma nuk kemi dëgjuar deklarata në saj publike, por në Serbi dha deklarata që Kosova dhe Serbia do të duhet ta ndërtojnë asociacionin, duhet të zbatojnë marrëveshjen e Ohrit, marrëveshjen e Brukselit, po ashtu edhe duhet të zbulojnë çështjen e të zhdukurve. Dhe mund të kuptojmë që edhe vizita e saj, zonës Power, edhe zotrit Lajçak jenë sikur të koordinuar nga diplomacia Bashkimit Evropian dhe nga diplomacia SBA-s. Ajo që nuk po na thuhet në publik është se atyre është duke u përgatitur një ofertë ose një draft për çështjen e asociacionit, ku edhe mund të bisedohet nga Petkovic dhe nga zotri Bislimi Tehonen, që do të mbahet takimi ndërmjet tyre. Andaj mund të themi që gjithë kjo është një koordinim ku është duke shkuar në diplomacinë, shatull diplomaci që është duke bërë për momentin. E drejtë, në këtë kuadër, përveç takimit të SHN-s që e përmendët ju, vlen të theksohet edhe takimi në Parlamentin Evropian dy ditë më parë, ku dy europarlamentar austriak ishin ata që ngritën zërin kundër Bashkimit Evropian. Kush është agresori dhe kush viktima, thënë ata? Sa ndikon kjo në opinionin dhe sjelljen e përfaqësuesve të shteteve anëtare që kanë kaluar pas stresa dhe akuza më të rënda? Të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, por pak a shumë prej ashtu
Greqinë deri në Maqedoninë kanë arsye të njëjta. Për shembull, mund të flasim për Spanjën e ka çështjen e Katalonisë, të çështja e Çiprës për kohollet e veta të brendshme shtetërore, sepse është një farlloj shteti që nuk është i normal, ndoshta më shtet normal kot me dy shteteve. Po, ndoshta më shtet më normal është Kosova se sa ata. Dhe ndërsa sa i përket për shembull të çështja e Rumanisë, kanë problemin me Transilvaninë, atje ku ka një popullsi shumë të madhe, do thotë 20 milion, është ajo popullsi e cila në momentet e saktuara përbën 7% të popullsisë dhe kanë kërkuar pavarësi, madje ata kur e ka shpallur Kosova pavarësinë kanë pafestuar shefin e pavarësisë të Kosovës sepse kanë pasur një mundësi që Kosova mund ta fitojnë ata një autonomi më të madhe dhe herë pas herë nxitën debate të mëdha politike atje. Të çështja e Slovakisë po ashtu edhe ata kanë një problem ku i kanë mbi 500.000 hungarez që jetojnë në jug të Slovakisë dhe Slovakia është një vend kryesisht i vogël, ka 5.4 milion dhe ti ket 500.000 minor hungarez të cilët të kërkojnë vazhdimisht edhe ata autonomi me të mëdha, atëherë kjo e neglizhon çështjen e njohjes së pavarësisë së Kosovës. Dërsa te Greqia ata janë munduar që mos të japin arsyet e qarta, mirë po besoj që të çështja e Greqisë është e lidhur shumë me çështja e Turqisë, Maqedonisë dhe Shqipërisë. Në momentin që do të ketë marrëdhëniet e qarta me Turqinë, Maqedoninë, Shqipërinë, këtu do të ketë jetë edhe çështja e Kosovës. Do të zgjidhet pra në një afat ndoshta të shkurt, po besoj. Po, edhe nga ekspertë e marrëdhënieve ndërkombëtare në Greqi kemi marrë të njëjtën përgjigje që kjo nuk pritet të zgjasë mjaft, ndërkohë në mediat e huaja zoti Kuçi po bëhet një publicitet negativ për Serbinë. Pas New York Times, Associated Press nis artikullin e saj me muralin e Ratko Mladić në Serbi dhe mirëmbajtja e saj për të treguar çfarë populli dhe qeverisje janë. Mos duket kjo si një fushat kundër Serbisë? Të ndërlidhim pak edhe me pyetjen më herët që përmendëm, do thotë që dy eurodeputetët ose europarlamentarët kanë përmendur që të dallohet viktima dhe genocidi. Në fillim të emisionit e përmendëm që Serbia ka pasur gjenocid të qartë, sepse gjenocid konsiderohet ai kur synohet një grup etnik, një popull, bëhen dëme kulturore, njerëzore, materiale dhe çdo lloj dëmi, dhe të gjitha këto kanë ndodhur në Kosovë. Dhe sot kjo e dallon negociatorin, domethënë ndërmjetësin e pastër, i cili ka qëllime të pastra për arritje në një drejtësi nëpërmjet negociatorëve dhe ai i cili mban anë. Në këtë rast që mund të themi zoti Lajçak nuk e ka një lloj drejtësie të tillë apo Bashkimi Evropian. Mirë po, si duket mediat sot, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, luajnë një rol shumë të fuqishëm në krimin e opinionit ndërkombëtar. Andaj, duke pasur parasysh që deri me tani Serbia ka pasur një lobim shumë të fuqishëm kundra i Kosovës, madje edhe tek rasti për shembull i cili doli që është kryesisht i pavërtetë dhe hodhi prokuroria speciale poshtë, pra prokuroria në Hagë, siç ishte rasti mbi 500 trupa që bën trafikimi i organeve njerëzore dhe kjo u hedh poshtë, atëherë pra sigurisht që ka një vojë për një kundërfushat të tregohet që realisht Kosova dhe shqiptarët nuk kanë qenë asnjëherë njerëz të cilët kanë bërë krime apo kanë bërë gjëra të tilla dhe Serbia akoma e mban gjallë kriminelt e verifikuar. Një prej tyre është edhe vetë Vučići, edhe artikulli New York Times që të dëshmon këtë mjaft mirë dhe sidomos në Ballkanin e njohim se ai ka qenë pjesë e strukturës së Miloševićit sot dhe ajo strukturë dhe ajo ideologji vazhdon në Serbia e Madhe vetëm me emrin Bota Serbe sot. Dhe kjo pjesë mund të jetë do të thënë një ndryshim i një ideologjie ndërkombëtare ose ndryshimi një opinioni ndërkombëtar për çështjen e shqiptarëve. Kur them për çështjen e shqiptarëve, kjo ndikon pozitivisht për gjithë shqiptarët kudo që gjenden në Ballkan, por edhe jashtë saj, sepse na është japur një opinion mjaft negativ deri më tani. Zoti Kuçi, faleminderit që ishit me ne sonte dhe më dat opinionin tuaj. Ishte kënaqësi për mua, respekt për ju dhe shikuesit tuaj.